Dilemë menimesh. Atë ka ndodhur ndonjëherë trishtueshëm me ustrollatin menime. E në menime, mos me gjithas arsyen. Arsyen e saj anrat nda me përgjys. E përgjys e metun pa drit në vazhdimësi. Atë kanol me qkel në herën kalo. E kaloja mos me të lanë me i vun fasho. Se fashoja sfashon dhimë të ne shpirtit. Se shpirti din me mshef zanin mas mirë. Atë kanomet prej ullën do fjallë të pa nevojshme. Të pa nevojshme të kota të tërbume. Të tërbume prej njerëzish po të tilë. Të tilë kanë metë me folë mirë kur s'kanë ditë. Atë kanon më urzu në qastin kur ki lyp një grim shpres. Një grim shpres për me të ndritë në rrugën që ke desht. Që ti e ke desht, e tjetë ta kanë urry. Urry rrugën e në shta ma shumë ty. Atë kanon me dasht me hejdor për shdo gjanje. Shdo gjanje që ke pas lerg e ma pak afer. Afer ndoshta s'tu ka du kur gjan. Kur gjan s'ka pas vler. A ndoshta s'ka ma. Atë kanon me betu se kur s'ki me hejdor. S'ki me hejdor dhe pse tana këto t'kan nol. T'kan nol e di. Për të copsa arsyesh. Arsye që ti çdo ditë kemi zbërthyer. Atë kanon në herë me dasht me nxirë qa ki mrena. Fjallë të pa kuptushme qyshi kupto veç zemrë. Veç zemrë e di kusht tjetër s'ka forcë. Mos pas nolësot. Nesër, ka me t'nolë.